Prim shumë se një dekade koleksionon ora. Unë do të kem kënaqësinë ta mirëpres më njëherë në studio Nurdjan Gjindi. Përshëndetje. Mirë se vini. Faleminderit shumë. Kënaqësi që ju kam në studio dhe më njëherë më mori vëmendjen kutia që keni sjellë me vete që patjetër kemi. Kutia thjesht, modeste, por orat janë shumë më të thjeshta se janë gati një shekull e gjysmë vjetra. Sa vite ka që koleksiononi ora? Po bëhen, po thuaj se duke marrë që nga fëmiria nuk po i zëm, po nga ora e parë zyrtare, besoj se nga viti 2004-2005, zyrtarisht, po themi, 17, gati 20 vjetë. 20 vjetë. Ju jep kënaqësi, mendoj, është një pasion tuaj. Absolutisht, është pasion, është kalim kohë, është krijim forumesh dhe miq më shumë, komunikim me kolegë, me miq, me dashamirës. Ka kuriozitet përgjithsisht për të ditur për koleksionin tuaj, për të parë cila është ora më e vjetër, cila është ora që ju pëlqeni më shumë? Absolutisht, me miq dhe kolegët tan bilesi kemi shtyr këto diskutime edhe më thellësisht, edhe më në mënyrë më të sofistikuar, duke u marrë me ndërtimin, funksionin dhe po themi zëmrën e emritor, që janë korelimi i gjithë mekanizmave që ajo ka brenda. Ulemi në kërën tonë të bisedës edhe më tregoni për më shumë të tjera detajle temi, në keni aty. Dhe të tregojmë për publikun edhe orët që keni sjellë sot me vete. Ora që ju zgjidhni të mbani në duar njerëz, një orë e pandryshuar le të themi që e keni vendosur do të jetë kjo, apo shumë shpesh bëni ndryshime. Edhe për publikun në fakt është një orë që relativisht është e re, 10 vjet ndoshta e prodhuar, ma ka falur një mik, një koleg që ka ardhur vinte shpesh, domethënë nga Amerika, jeton në New York në Lagjen Astoria, afër Manhattanit, dhe është orë relativisht e thjeshtë, është Pinko Milano, po mënyra e vendosjes mekanizmit është e veçantë, sepse është skeleton dhe duket edhe nga para dhe nga mbrapa. Mënyra se si mbërthejnë mekanizmat dhe japin funksionin e orës. Është shumë interesante, realisht nuk e di, të bëndë mos ja heqë syt në asnjë moment, por ndërkohë ndihet edhe një lloj zhurme shumë evidentuar se sa të kurave tjera. Shumë nga miqtë e mi, njerëzit thonë që ndonjëherë kthehet në makth ose punë frike kjo punë zhurme se duket si min me saat, ndërkohë që ju them mua nuk më bën përshtypje, bile se kam tingull bashkëshoqërues të jetës time. Pse zgjodhët pikrisht orët për t'i koleksionuar? Pasioni për orat, ose për edhe për bicikletat, ose në fakt çunat, ose pjesa e meshkujve është më shumë e interesuar tek mekanika, bicikletat, motorat, makinat. Unë kisha orat dhe bicikletat, pasion, po themi, super special dhe i veçantë që në vogëli, sepse më ka interesuar shumë ose më ka tërhequr vëmendjen mënyra se si për shembull një energji potenciale që po themi sot kthehet në energji kinetike ose anasjelltas ose se si mbërthimi mekanizmave lëvizje tërthore i kthen në lëvizje drejtvizore ose anasjelltas. Kështu që të gjithë këto mekanizma ose të gjithë këto po themi gjithë ky vektorialitet i fizikës mekanike, po themi dhe në shkollë të mesme më ka pëlqyer shumë pjesa e fizikës mekanike që ka qenë në vit parë, veçanërisht, dhe gjithë këto japin atë pjesën ku çdo personazh ose çdo njeri është vërtet i tërhequr dhe e shtyn më tej këtë lloj këshërie ose këtë lloj interesi. A kishit koleksionuar diçka tjetër më përpara për shembull ose kishit dikë tjetër? Patjetër, në vogëli edhe pulla kam koleksionuar shumë sepse dhe letër këmbimet ose në atë kohë ka qenë letrat, kartolinat ku ne mblidhnim pullat dhe i mbanim nëpër libra pe kurosura, mbaj mend aso kohë, edhe piktura dhe fotografi kemi mbajtur shumë, po orat kanë qenë është çik zanat më i fisshëm, më fisnik edhe më i dashur për një pjesë, po themi të vogël të njerëzve që janë vërtet të interesuar dhe të lidhur me orën drejtësit, të lidhur me njerëzit që kanë pasur shumë ora, patjetër. Cila është një prej orëve më të vjetra që ju keni në koleksionin tuaj? Tu në fakt mund t'i paraqis juve edhe
publikut janë 4 ora, në fakt kam më shumë, se kam gati 8-9 ora në koleksion që janë që është tek të vjetri, që janë bajtur në për gjaketat dhe frakët. Por edhe sot më vjen mirë që një pjesë e rinis arrin që këtë klasicitet ta kombinoj me... Këtu kemi ta kombinoj do me thënë me objektin që është gjojeleri, është po themi art, është më shumë se sa orë, që e kombinojnë veshjen me, me orën. Këtu kemi të bëjmë, janë dy, po themi, e lamë të këtë, dy që i kam quajtur si motrat, Omegas dhe Zenith, njëra është e kraut floriri, tjetra është me kas metalike, të dyja janë me mekanizëm, po themi, 12 gurësh, që edhe mënyra e mbërthimit të mekanizmave është krejt e veçantë. Fillimi, këto janë eksaktësisht 1901, 1902. Produkt 1901, 1902 dhe kas metalike, kas po themi gold plated, që është floriri dhe fusha patjetër është porcelani në këtë kohë, se kështu ka qenë edhe konstruksioni dhe konstruksionistët e orave të asaj kohe, edhe akrepat po t'i shikosh janë shumë pothuajse të ngjashëm në mënyrën e ndërtimit, janë ebaniti. Edhe sekondari është poshtë. Ne që meremi, do me thënë që e dim. Edhe në detaje kjo është, po, edhe po t'i shikosh t'i zbërthes në brava po, mekanizmin. Edhe kjo është një ndër orat më të vjetra? Kjo është, edhe me vjetër, kjo është 1882-shit, Roscoff patent, është patenta e Roscoffit me prap me kas metalike, po kas po, është kas metalike, po jo eksaktësisht si të mbas 1900-s, kurse fusha është prap porcelan, veçantia është tek numërzimi me shifra romak. Edhe pjesa e mbërthimit të gurëve është ndryshe. Patjetër se i kanë vënë në punë që të gjitha janë në punë perfekt, po, janë në punë perfekt. Ja, mund t'i mbani. Edhe këto është edhe një molja që molja e kohës po themi për para luftës një marë pak, okay. Dytë botërore, po thuj se vitet 30, edhe kjo kas metalike dhe do me pjesës bashkimit sovjetik, pasi dhe ata pas themi shtetit zviceran që ka qenë patent për prodhimin e orave që në fillim, që në krijimin, themelin e krijimit mekanizmave, edhe rusët kanë pasur goxha element pozitiv për të arritur që ti ngjajnë kësaj pune. A keni ju një orë, ja, mund t'ullet një ndërkohë, keni një orë të preferuar nga këto? Diçka që mbase ka vëmendje juaj më shumë ose se kam edhe këtu. Këtu kemi një prej familjeve shqiptare vitet 20 që ka qenë e pasur, po gradecar janë me origjinë Hysa Watch, që kanë bërë një numër të limituar orash gati me sa që kam lexuar te historia, po me akrepa floriri, është me fushë veçantë, është nga vitet 20-25. Duhet folur eksaktësisht sepse origjina është shumë interesante kur një shqiptar të pasur kanë ndërtuar ora me mekanizëm siceran. Po ja ta lëm të këtu që këtu janë ora e Timeti dhe si me mëje. Atëherë, uleni dhe i tregoj me detaje këto, sepse mendoj që kanë edhe një ndjesi emocionale ndryshe për ju. Janë dy Shangaj, njëri i 68-ës, tjetri i 72-shit, unë i kam arritur, ripat i kam ndryshuar dhe i kam bajtur në mënyrë perfekte pune dhe në koleksion. I keni arritur që t'i ruani. Ok, a janë ato, dy nga orat më base më të veçanta për ju? Absolutisht. Pa tjetër që po. Pa tjetër. Ok, kemi dhe të tjera me sa po shikoj për të ndarë. Dy ora, po themi, Zenith dhe Longines, prapë emrat mirë, viteve 60, që janë goxha të veçanta, sepse janë me mekanizm si Zenith dhe Longines, janë mekanizma krejt veçant të punishteve respektive, zviceran prodhim, pa tjetër është e veçantë dhe për koleksionin se themi vitet 1960. Edhe kjo qik pak më vonë, 70-80, sovjetikët, po, fusha është e veçantë, sepse jep stemën në qytetit të Leningradit, aso kohë, Sankt Peterburg, ja, sot, edhe për mekanizmi është poljot,
prap është krejt e veçant në, në ndërtim. Edhe kjo pa, prap edhe rusët kanë qenë dashur rusorash aso kohë. Një mjek anestezist ka shumë i apasionuar pas koleksionimit të orave, ndërka që një bërë bashkë mendoj dhe me koleksionistë të tjerë ndanë informacionit. Absolutisht, po kemi një shokë shumë. Të njohër të tjerë që koleksionojnë ora? Absolutisht, po. Edhe shkëmbeni, edhe shkëmbeni, për këtë do t'ju pyesh. A, ka një orë për të cilën për shumë nuk do të bënit asë një loj kompromisi për ta shkëmbyrë? Ora të prindërve, s'ti merë njëri vetë. Po ju keni kërkuar me shumë zakonisht nuk jam, nuk jam tip që kërkoj, sidomos kur bëhet fjalë për orat në nivelit shpirtëror, familjar, ata kanë dashur të m'japin me qef vetë edhe biles shumë prej shokve, vlezrit e mi, e din që jo, thonë se ai nuk të merë orën që të përfaqëson një krah shpirtëror kur. Biles është, ma jep, të kujdesen, të merem, të pastrojmë, të avajisim, po është për ty në dorë. Ore babajt, ore i gjyshit, nuk merret, nuk shitet, nuk është pa mundur. Ora tjera, që si koleksionist ora që dhe si njohës si mirë i tyre tani, a ju a merë me njëherë vëmëndjen për shumbull kur të akoni me dikë, kur njëni një njëri pa tjetër, tjetër vëmëndja dhe sërë shkon me njëherë të kora? Jo në distancën që jemi po ne, edhe shumë po edhe të ati djallit aty, apo ati tjetërit aty. E kupton me njëherë diçka? Absolutisht që nuk diskutat. Zdiskutat fare. Përgjithsisht a jeni nga ato që zgjidhni që dhurat të bëni një orë për shumë? Po themi, aty aty jek e jek është edhe kam dhuruar shumë, sepse normalisht e kam pjesën e qefit vetë jak, plus të tjerët që zdiskutojt që e din që aji është is burë për orat. I kujdes shumë në ruajtjen e tyre? Po, absolutisht. Po, është, ajo është pjesë pasioni, normalisht, për kujdesi vjen nga pasioni, sepse zgjerimi një orive, zgjerimi i pjesës dhe mekanizmave që sa kanë ardhur edhe janë sofistikuar, si tek pjesë, orat mekanike, ashtu dhe tek ato automatike, normalisht e rrisin shumë pasaj për kujdesin që është, po themi, tipike ose është protokoll për të gjitha llojet e orave me veçantinë vetë. Falenderoj shumë, ishte vërtet kënaqësi që u kisha në studio. Faleminderit që ndatë me ne disa nga orat tuaja më të veçanta. Po pse jo, një ditë do vi dhe edhe ju do merrni dhurat një orë tepër të veçantë që të keni se çfarë tregoni historinë. Është shumë faleminderit. Kënaqësi është kënaqësi edhe për mua, faleminderit edhe publikut të mirat, ndërkaq ne publikut edhe gjithë çunave të pjesës operatorëve dhe regjisë. Faleminderit shumë. Kënaqësi. Mirë, ne ndajemi këtu dhe me të gjithë publikun që na ka ndjekur për të ritakuar së bashku nesër në orën 18:00. Mirupafshim, faleminderit që na ndoqët. Mund t'i merrni edhe këto.